të plot, ju jeni dëshmitar të për gjithë veprimeve që zjarë fiksit po kalojnë, por për shkak të materialeve që magazina ka pasur brenda, është ka qenë një pjesë malli plastik dhe ka dëmtime të përfundueshme në bodrumin e gjendjes. Ju falenderoj, policia po bën veprimet hetimore. Jemi në ndjekje të vazhdueshme të situatës bashkë me zjarfikset dhe shpresoj të ka ndonjë rezultat nga verifikimet e drejtanishme të policisë? Ju falenderit me që ishit këtu, ju falenderit. Faleminderit. Do ketë një pronacim do shtarë nga këtu. Faleminderit.